Të nderuar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 17 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Rreth orës 14:30 në rrugën e Kabajës në Tiranë, një qytetar është futur në ambientet të një xhamie dhe në rrethana ende të paqarta ka plagosur me mjet prerës 5 shtetas. Pas reagimit të menjëhershëm të shërbimeve të policisë, është bërë i mundur neutralizimi dhe prangosja autorit të dyshuar Rudolf Nikolli, 34 vjeç, nga Burreli, i cili është shoqëruar në ambientet e drejtorisë vendore të policisë në Tiranë për veprime të mëtejshme. Mësohet se të plagosurit janë të gjithë të rinj nga mosha 22 vjeç në 25 vjeç, raportojnë mediat nga Shqipëria. Të plagosurit janë jashtë rrezikut për jetën, ndërkohë ende nuk dihen motivet që mund të kenë shtyrë 34 vjeçarin që të kryej aktin ekstrem. Është në këtë edicion të lajmeve me informacionet të tjera. Këshilli i investitorëve evropian ka mbajtur konferencë me rastin e 5-vjetorit të hyrjes në fuqi të Mosas. Shefi i zyrës së BE-s, Thomas Zunjo, tha se kjo marrëveshje është shumë e rëndësishme si për Kosovën, po ashtu edhe për BE-n. Zëvendës kryeministri Besnik Bislimi tha se qeveria Kurti fokus e ka luftën kundër COVID-19, pa lënë anash edhe rimëkëmbjen ekonomike. It is for Kosovo. Qeveria duhet të marrë masa konkrete për të tërhequr investitorët e huaj. Është një marrëveshje rëndësishme për Kosovën dhe Bashkimin Evropian. Marrëveshja ndihmon Kosovën që të forcojë demokracinë dhe të ketë institucione stabile. Marrëveshja ndihmon Kosovën në shumë sektor. Qytetarët e kanë thënë fjalën e tyre, dëshirojnë më shumë punë, drejtësi, rënje të varfërisë dhe ruajtje të ambientit. Po ashtu edhe akses më të lehtë për bizneset e tyre, dhe po ashtu më pak korrupsion dhe krim të organizuar. Komisioni për legjislacion ka miratuar projekt ligjin për plotësim ndryshimin e kodit të procedurës penale për të hapur rrugë gjykimit në mungesë të krimeve të luftës. Megjithëse pati debat, në mënyrë unanime të gjithë anëtarët e komisionit u shprehen proti, përveç deputetit nga lista serbe, i cili në momentin e votimit doli nga salla. Ndërkohë, kryetari i komisionit Adnan Rustemi tha se ky plotësim ndryshim është më i nevojshëm për vendosjen e drejtësisë për krimet gjatë luftës. Sipas tij, kjo është kërkesë edhe e prokurorisë speciale. Në vazhdim ndjekim deklaratën e kryetarit të komisionit Adnan Rustemi. Ky ndryshim ka të bëjë thjesht me eliminimin e disa pengesave për prokurorinë speciale që ndërlidhet me gjykimin në munges për krimet e luftës në Kosovë. Unë e di që, si që dini edhe jo që në legislaturat e kaluar në plotësim ndryshimin e kodit të procedurës penale është parapar gjykimin në munges, por disa kriteret të përcaktuara dhe derogimin e themi i nenit të përcaktuar pezullimi i hetimeve ka kryu pengesa që kanë quar në mësë zbatim të gjykimit në munges. Më te për sësa le themi kërkes e Ministrisë së Drejtësisë, si që shini edhe në materialin e bashkan gjitur është kërkes dhe propozimi i prokurorisë. Presidentja Vjosa Osmani Sadriu, bashkë me Ministrin e Shëndetësisë Arben Vitia, kanë vizituar klinikën e pediatrisë në qendrën klinike universitare të Kosovës. Kjo vizitu bë me rastin e fillimit të misionit të shoqatës ndërkombëtare Gift of Life për trajtimin kardiokirurgjik të fëmijëve kosovar. Presidentja Osmani Sadriu shprehu falënderimin për kontributin e tyre të vazhdueshëm, ndërsa ministri Vitia çmoi lart punën e jashtëzakonshme të kësaj organizate që për vite me radhë realizon misione të tilla. Ndërkohë drejtori i Gift of Life, Rob Railman, u shprej lumtur me prezencën e krerëve institucional dhe për përkrajën që morën, ndërka shteksoj rëndësinë e misione që u dheheq, por edhe rolit në shpëtimin e fëmijëve me probleme në zemër. Organizata Gift of Life, vitin e kaluar, kishte planifikuar rreth 90 operime në Kosovë, por i anuloi ato për shkak të situatës me pandeminë. Në Kosovë gjatë 24 orëve të fundit kanë vdekur 14 persona nga COVID-19, ndërsa 277 kanë rezultuar pozitiv. Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik ka njoftuar se gjatë kësaj periudhe janë kryer 2047 teste, ndërsa janë shëruar 411 pacientë.
Në qendrën e vaksinimit 1 tetori po vjen vaksinimi personave 75 deri në 79 vjeç të shoqëruar me sëmundje kronike. Vetëm sot janë vaksinuar 85 persona. Ndërkohë koordinatori i qendrës së vaksinimit Niman Bardhi thanë se nga 8 prilli deri sot janë vaksinuar 2600 të moshuar nga grup moshat e ndryshme. Po shihni prapë edhe në ditën e sotme kemi vazhduar me vaksinimin e personave me moshë mbi 75 vjeçar të shoqëruar me sëmundje kronike, ku aktualisht deri në këtë çast që ne po flasim kemi gjithsej të vaksinuar 85, ndërsa nëse flasim në shifrën nga data 8 në ditën e sotit, kemi kaluar 2600 të vaksinuar përfshirë moshën mbi 85, 80 dhe tani 75 tutje. 45% e bizneseve në Kosovë kanë deklaruar se gjendja atyre ka qenë jo e kënaqshme në tre mujore në fundit më falni të vitit 2020. Këto të dhëna janë publikuar nga Oda Ekonomike e Kosovës pas një anketimi që ka bërë me bizneset kosovare. Si pas këtyre të dhënave, 21% e kompanive presin që në 6 mujore në partë të vitit 2021, situata atyre do të përmirsohet. Vitin 2020. Ne tani jem duke diskutu se si mund të projektohet një mbështetje financiare për vitin 2021. E dim që qeveria është në ditët e para të punës. Ne kemi parashtru një kërkes për këtë pjesën që lidhet me këto 12 dit e mbylljes për dy sektor, edhe për mbylljen e pjesme të disa sektorve të tjerë, ose për kufizimin e punës e disa sektorve të tjerë. Dhe pastaj, ajo që neve na pret është një plan i qartë se si të dalim nga kriza ekonomike dhe ta kthejmë trendin pozitiv. Kryetari i Odës së Hotelerisë dhe Turizmit Hysen Sokojeva thot se ka marrë premtim nga Ministri i Shëndetësisë Arben Vitia se edhe sallat e dansmave do të hapen. Sokojeva ka pohuar se tash tutje asnjë vendim i qeverisë që ka të bëjë me vendosjen e masave të reja nuk do të bëhet pa konsultimin e tyre. Në konsultim me ministrin, jemi zotu që tash e tutje, do të të prej sad e tutje, do të kemi takimet vazhdushme, se si vim deri të ajo që të hapet edhe kjo sektor. Të hapet kjo sektor që unë personalisht, do të thatë, duke unisim nga ajo që tash do të vakcinohet popullata, duke unisim nga ajo që numri i rasteve do të vjenë, si rezultat edhe këtyre masave që do të mbajnë subjektet hoteliere edhe turistike, mendoj që do të vijë rradha që edhe sallat të lirohen. Ish komandanti i UÇK-s Pjetër Shala është paraqitur për herë të parë para gjykatës speciale. I njohur me nofkën komandant Ujku. Pasi u pyet nga gjykatës Nikolas Gilo nëse i ka kuptuar akuzat të cilat i ngarkohen, ai ato i quaj ti qesharake. Pjetër Shala në fund u deklaruaj pafajshëm për të gjitha akuzat. Vazhdojmë këtë edicion të lajmeve me informacione të tjera. Sot bën 22 vjet nga rënja heroike e Salit Çekajt, komandantit të shquar të UÇK-s, i cili u dhe hoqi betejën e Kosharës. Ai njihet si njëri ndër strategët më të shquar të luftës dhe bashkë me heronjë të tjerë Agim Ramadanin e Gjemal Fetahin. Janë sinonimi betejës më të lavdishme të UÇK-s, asaj të thyerjes së kufirit shqiptar në Koshare. Herojnë Salit Çekaj e ka përkujtuar kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës Lëmir Abdixhiku. Salit Çekaj me punën dhe përkushtimin e tij prej politikani e ushtaraku vizionar do të mbetet për herë në piedestalin e historisë sonë, ka shkruar Abdixhiku. Luftëtarin e advetarin Salit Çekaj në 22 vjetorën e rënjes e ka kujtuar edhe kryetari i Aliancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj. Përmes një postimi në llogarinë e tij në Facebook, Haradinaj ka thënë se Salit Çekaj ishte luftëtar dhe advetar shumë dimensional. Të nderuar shikues, kaq për këtë edicion të lajmeve. Miru pafshim.